ditë dhe mirë se keni ardhur dhe për sonte në Expulsi. Njerëz të dashur, ju mund ta gjeni në të gjitha platformat sociale me emrin RTV Ora Expuls. Mund të kërkoni në Facebook, në Instagram, në YouTube dhe në Pornhub BSHK. Këtu nuk jemi akoma. Dhe në të gjitha platformat sociale, pra siç e thash. Sonte un kam përshtypjen ato kanë intervistën e parë televizive jo i gjithë grupi për arsye personale. Kam përshtypjen që jo, dhe pse shpesh për vite që keni parë online, në për website, në meme, dhe kohët e fundit viral, pafundësisht, në aplikacionin më të përdorur dhe të komentuar momentit TikTok, kështu që me muzikën pak më të ngritur në studio, ftojmë çunat e South Park. Okay. Ato për të takëve. Ja nisë kur mirë. Na fal se më thashë mirë broma. Mirë se vini në program. Unë nuk e di sa serioz dhe sa moderator i mirë do e mësonte me këto dy super çuna, këto dy super talente. Do jesh vetëm mos jesh. Dhe nuk e di a do jeni në rol apo në vetvete. Ray Beka dhe Ray Kujtim Pek. Si kishte mbiemrin kë? Albi dhe se kena diskutu sot mjes se nuk e dishim Mehmeta apo Mehmeti. Albi Mehmeti. Albi Mehmeti. Mehmeti. Zërin, ja keni shumë të dëgjuar, por së fundi se të thashë për mjetë të TikTokut dhe jo vetëm, se të mos Berdi Sanias me këngën e Ardit Gjebrejas, pra Rej Beka, është djali në të majtën ti, është bërë shumë viral në TikTok. Si jeni një herë çuna? Mirë. Mirë, si jeni? Si kanë shkuar gjërat? Mirë, ç'a bëhet? Mirë, ti sikish të mirë, ti sikish të mirë. Kështu që. Gjithë mirë. Keni fol me ato anë? Gjithë mirë. Kemi fol se rroft WhatsApp-i që flasim pa lekë dhe rroft që linja kablore me 10000 lekë internet muaj zgjidh hall çuna. Jo vallai, më keq është, të them shumë. Për gjithë ju që patjetër njerëzit ju kanë parë dhe ju kanë dëgjuar për vitesh, po ka edhe njerëz që thon kush janë këto, sepse vetëm ju kanë parë në. Më shumë kanë dëgjuar zonin, më shumë. Ju kanë dëgjuar, më saktë, në se po bëj edhe unë si zërin e njëjtin, kanë parë radio. Për ju që për t'ju njohur më mirë me dy super çunat që kemi sonte, ndiqni një insert të shkurtër dhe rikthehemi pas pak në studio. O ma ditë, s'kam lënë gjë më pa provuar me si bab. Po çet se nuk e dilë dot, po se s'e dal dot, po po bashkatron jetën. Po çet zot ndëruj. Serzi se ke si dom të ndonca smua. Po zot ndëruj, o më fat për shi vësi po. Bart, mos shabe gjatë ta ku. Do të ka vëdi me të gjatë po do të rish kopë në ile. Po ndëruj prapë për këtë. Gjui. Gjui. Gjese. Po shtri për këtë. Nuk pas ka si lloj urgjence i ta motrën. Ja kanë thjesht këtu fmallisa që janë bërë drum bare. Çfarë është? Okej, rikthehemi sërish në program me dy çunat e Çmendina Dublim, si ti u prezantoi sonte të Lazaratit, South Parkut, më mirë të South Parkut dhe Lozaratit. Me dy shqiptar. Me dy shqiptar. Dy shqiptar nga Shqipëria. Joni është me dy çuna. Okej, tani sa vite u bën njëri që merri me gjithë të humorin, satirën më saktë online dhe si ka nisur e gjitha kjo? Është një pyetje shumë standarde, për shembull, si niset ti të bëhesh komentator, por kam përshtypjen ju daljet, besoj kjo është dalja juaj e parë. Po, po, kjo është daljen e parë. Intervista jo e parë për këtë. Daljen. Kjo që si nisi realisht kjo historia e satirës online me seriale me kemi të dy histori të ndryshme. Edhe un kam histori tjetër dhe ai ka histori tjetër. Domethënë ne ishim të rinj atëherë dhe u pam, shkëmbëm një shikim me Albin. Ishte dashuri me shikim të parë. Po për njëri tjetrin domethënë. Aty e kuptua atë. Pastaj u zgjova dhe kishte qenë në ëndër domethënë. As nuk u njihshim më, as nuk e njihsha këtë ç'shkyn. Pastaj do të ja dija kush ishte. Pastaj kur pas sepse desha më ditun. Pa edhe shi fundet tuaj. Po i kjo mohoni. Nëse domethënë. Kjo më po plas për veten, domethënë se Çmendina si gjë ka ja 700 vjet, si thash hapu, s'kam qenë atë, kam qenë duke i pa, domethënë kam qenë kalamo. Realisht. Ja kaq ose kaq kështu. Ende kur kishin audicionet në 2018, kam bë një telefonat me një televizion tjetër që kishte këtu afër jush, domethënë. Au, përmendë, s'kemi kështu probleme ne. Marr te Aldo Morning Show. Aha, okay. Mesha unë atëherë bësha vetëm një lloj zoni, bësha si kisha i shok, kisha, e kam se gjallësh akoma. Shok Geri me qela, për shnes. Edhe bësha dialekt i Shkodran, e ajo si e bërda marrësha. Edhe morë Aldo në telefon, se më thaj shok Mandi, shoku im nga Pogradesi, shoku im ngushtë. Përshëndesim dhe Mandin. Përshëndesim dhe Mandin, po. Edhe më thot që ore të qoj në një nga to budalikët e tuja, se unë rrisha bësha në i budalikë, që do më thot. Ti s'po të them ti se ti e di. Jo, jo, nuk di që.
Edhe Moraldo në telefon. Alo, alo, si kalove ti? Mirë, si ke qenë? Jam Altini prej Shkodrës. Jam kadale la kadale. Vjes, po ne kshu kam fugon, domethën, Shkodër lehesh, lehesh. Më fal një sekondë, Aldo, ja lëgosh telefonin, shoj. Hajde Shkodër lehesh, Shkodër lehesh, isha në shpinër. Isha ke zoguzigjas. Aha. Ende bona sa telefon, sa historinë, ajo kanë Rafi Gru ke ke ato buzat e Laprakës në Tiranë. Tre. Do ti merr seriozisht Aldo dhe ky merr seriozisht gjithë bisedën. Gjatë gjithë kohës unë në çdo fund fjalie përdorsha këtë. A kupton? Ose ta kam dhafin. A kupton? Ai filloi ja 10-15 herë të para ishte deri diku subezdis shumë, asaj filloi kështu. Po e kuptoj. E kuptoj. Po, e kuptoj. Si përfundim ose po e kuptoj pse vlet të bëhet çebur. Me të gërtim e mbylli si përfundim. Edhe këtë se bën call record në këtë telefonatën. Me regjistrave. Ja nisa çunave. Do bë pak virale, pak si shumë virale. Dhe pastaj u shkova për të bërë audicion në Madagaskar Mendina. Edhe në fillim kisha zonin tim, këtë zonë domethënë, edhe ka Shkodran qen. Mbasaj me kalimin e kohës u shtu dhe çati. Po bëre jo po Berti Sanies, jo po njëri. Berti Riku e Basanliu e ai hare prapë se ban. Çaban e la, domethënë për të pasur çuna sonë program ka pasur realisht pafund kërkesa. Dhe pa fund mesaje, si nga stafi të bërë në televizion, për dhe nga ndjekësit e ekspulsit. Po, për ty? Unë e kam pasën ndër që i vogël që të punoja të Çmendina. Kam në klasë 7-8 mbaj mënd. Gënjen. Gënjen pra, gënjen. Gënjen pra, qa? Në klasë 7-8 mbaj mënd, mblidheshim me çunat, shikonim ato video, ta, aha, edhe unë mundohesha gjatë gjithë kohës të imitoja. Edhe ishte thjesht në ëndër nga ato ëndrat që i merr, futesi sirtari dhe i mbyll, kështu me Chelsea dhe hedh Chelsea nga kati 3. Duke sirtari çorapëve. Edhe jo, sirtari çorapëve ha për ditë. Ashtu. Kur vi në Tiranë, unë jam nga Fieri, erdha në Tiranë në shkollë të lartë, shikoj që Çmendina kishte nxjerr audicion. Kishte hapur audicion. Edhe shkova te audicioni të Çmendinës, fillova po bëja zero, direkt që zërin e parë ose të dytë që un kisha, filluan po qeshnin ata që më morën provë. Dëgjonte zona në kokë, ishte vetëm meta mendore dhe dhani ai thash gjyna. Normalisht që mua më bë qefi, edhe atyre u bë qefi, kam ndënë në provë për rreth 3-4 muaj dhe me krenaria them nga 9 veta më zgjodhën mua. Po tash i tash lutem shumë. Një alp kjo është historia ime e shkurtër. Dëgjoj ju bëni art të mirë fill dhe un jam shumë i bindur për këtë në një kohë kur arti keq interpretohet dhe njerëzit vetëm masturbohen me veten e tyre duke i quajtur veten artist, ju jeni realisht artist të vërtet sepse të bësh për të qeshur. Më shumë se ç'bën disa programe televizive në vend që mbahen për vitesh, kjo është për të duar trokitur, por fatkeqësisht ne nuk kemi publik, sa ashtu është një muhabet Covidi. Tani për te gjithë Çmendinës dhe serialit që është kaq shumë i famshëm dhe lokalit që keni për së fundi, do na bëni një mini profil të vetes tuaj, domethënë kush jeni ju përtej këtyre roleve. Ça bëni, ku jetoni, ku hani, ku pini, a keni një diplomë në shtëpi? Kush keni lek ça hani, ça se çështë, vazhdo të hiqni çfarë të bëjt. Un jam Albi Mehmeti, lindur rritur në Fier. 74 vjeç. 74 vjeç tani mbu 75. Mos tash në janar. Po. Jetoj te Kodra e Diellit, I kohë mund 35 mil e këborë që pare. Sa ka të bërë, ako ma e. Kam arru që në të kam pasë. Ose bëngë shokë. Përmash rogë në rëndia. Ose bëngë shokë, kur i kena njoj lek borë që ju thua shokë, dhe i kam dhe unë përdhën ca lek të dhe i që dhe më se vrim zemra kur t'i kesh, e këptu më t'i a i do, edhe kur t'i kesh me gismet. Dhe sepse këtu që t'ngele dhe si prop dhe që du t'i japër edhe së fjerë s'kom pas. E kam tu, du t'hap një YouTube dhe t'em shikoj. Së më shkome të këshim në gjyqë më të. Në të mojë Moj zonja jeni, pa më ka 35 mil e ka bosh, me të që... A i deshe, të dushe... Po mi ke ti 35 mil e ka mua, jo unë ty. Po pse mi edhe jo? Po që sa pëse ti, da se mi kërkove, s'kisha bukë. Po mi e mos i epi, da shi diuna, unë të thash, kur ti këtë dhe t'japë, mus të lesh da të fikse ty. Rjo të shi e bide telefon. Po për ty rej se ti e personaj pak më mistik me këtë flokët e gjata, dhe më thënë... Këto flokët, dhe më thënë, është era e dytë që i zjasë dhe shqyqyr që si kom prej akoma. Se erën e parë, parja 7-8 vjetësh, unë kom studiu ke inxinjeri ndërtimit. Jo, dhe më thonë, inxinjeri. Kemi dhe diplomat të dytë. Sa se ishim gjellë kamë? Kemi, jemi quna me shkollë. Edhe, atëherë tentova të zgjasë e flokët. Shku një 9 muaj, një vit gati, shku në deri diku këtu. Një ditë për i ditësh, ishim disa ditë pa fjetur gjumë, se ishim të rinjë atëherë. 19 vjeç, 20 vjeç sa kom qenë. Duhet ta specifikojmë që nuk ishte tap. Nuk isha tap. Nuk ishte tap. Si isha dhe aq shumë tap. Po. Edhe kisha qenë në orë leksioni, nuk e di çfarë lëndë kemi pas me Zyshën Ilgen Çela. Gjeometri deskriptive, gjë e këtilla, AutoCAD në gjithë. Nëse. Edhe dal marr leje, dal 2 sekonda jashtë, dalun 2 sekonda jashtë, iki pa vedije tek berberi përballë shkollës, te dorës te lokali aty afër ke shkolla sporteve. Isha qes qeros, kisha edhe mjekën komplet dhe kthehem prapë në klasë. Sa që zgjatë një makinë shpejt e shpejt më rrit, s'kisha si punë.
Masaj të nesme në mjes, kur ka dalë gjumi, kisha prit me dritare hapë padashi, dhe po më mërdhif tek në qafa. Kjo përsysh, ka që ne, që fëjder dorën kokë, shu shof, isha qenë që rostë, më thënë. E ma isha menë, si këshu, si fragmentë, me menje se do kem qenë në ndër, për mërdi që s'kishe qenë në ndër. Kur si a i shumë tapë haron në episode? Po, po. Dikur bëhet laf, dikur. Jo tani. Tani në dhe gjithësuar në. Oke. Tani, gjithë talentin tuaj, a e keni menduar në herë sepse televizionet së fundi në Shqipëri janë shtuar dhe ne jemi, do shta e vetëmi vënd në bolë që kemi më shumë televizione për popullësi. Ka dhe komptare. Portale, televizionet komptare, televizionet lokale, televizionet informative, radio, gjithë ndë. Dhe vënd e ka, pëse nuk kemi nduar do njëherë të bërë një program të Mirfield të humori dhe të bërë një idali me rezet këtyre që janë në trek? Dhe në fakt e kemi një projekt. Nuk është se kemi menduar. Kemi disa projekte për momentin, është emisioni VK-ja që kemi, vështrim kritik, jo ashtu si që duhet. Që kemi pas bërë dhe do vazhdoj me sezonet e reja. Këtë do vazhdoj prap. Njërë për njërë e kemi për një internet. E kuptoj. Për në webin tonë, dhe të... Jo, se kemi hapa koma webin? Do t'a hapim, dhe të gjirojmë një emisionin pas se jemi në punë e sipër. Edhe vetë jemi pak lëmë shtani për momentin, e përme se kemi qarë në gjire. Dhe kemi dhe një serial në mëndje, po që... Po, Qunat e Lagjes. Qunat e Lagjes, ngellet për të parë. Besoj se dhe jo do jetë shumë për nej për internet, se për televizion është pak harbute, dhe më thënë, si fjallori dhe gjonët. Si jemi ne, ma. Si që jeni ju... Në të vërë, do më thënë... Jo, në rol. Në rol, se kështu jeni qënë, edukat. Më veke ishe qënë. Të bashkë, jemi qënë me shkollë. Jemi qënë me shkollë, jemi qënë me diplomë. Atëherë, keni marë... Unë kam bërë të muri diplomë. I kam bërë dhe një kornisë gold. I kam thënë mamit mërë, të këzoshet. Pra po fermat njërë që i thonë, do më thënë, në jetë kështu intime, personale. Se ju besoj bëni seks. Po, normali që bëjmë, le. Jo, unë së dy, ti falë për vete, ku ti qohë? Unë e kam jetë kur të martohen. Do më thonë, për shumë ti, Berdi Sanijes, jemi një vajz, ajo në eksitime si, për shumë e knaqër, të kërkon të bësh në një zëk, shu... Për shumë, bësh si Berdi Sanijes, ka ndo njërë që të kështë një kështë? Jo, nuk më ka nozë, dhe më thonë, po... Në qofë se mund të nodhë në jërë që mund të jetë në lezeqme, është e pjesë e nuk e dija ke pa me pesë të jërën që shkonë në lëvësën dhe ju, a i presi në postë të ndurë. Që posta për te e se një ora që shkonë, vetëm ajo nuk s'ka nodhë akume, po në qofë se do nodhë e jo dhe ishte fix parë. Po jo kjo pjesa, po pjesa kur janë ata gjatë aktit që thote, e kënë mjë, Ndërsa... Po për Kaili për shumë, mund ishte eksitues në një moment të tjilë? Po, nëse Kaili do ishte eksitues si dhe mëndë... Po, zemër po, fiksa të jepi, Unë ja kam bërë ashtë shumë mirë të dashurës ti me zërin e Kailit, sa të sajre, bëjt anë i fillojmë shikon kësho. Mas e bëjmë. Del, majtë hundës. Pa pritur del një thikë, shumë nga të sepe, pa. Oke. Që që nuk e bëjmë mënë shpi. Konsumoni lë narkotike ju? Ja. Ja, ja. Jo, kjo është realisht, dhe më të se s'ka në... Të tipit hashash? Ja. Birë. Ashtë ku kena qenë në për gjimnazra dhe këshu, mund kena provu. Nuk themi që se kemi pirë asë njerë, kemi provuar. Po, ato që thonë se kam provuar dhe njejnë, dhe më të... Gjitha kemi provuar, por që jo, nuk kemi konsumuar. Gjitha jorë, se nga rritër ke heroina, në po të duke të... Lësut doja, kështë që... Po, këtë gjohë, në gjohë të vogra më ne i mes këshu, ne i krokodil. Bujt të ke krokodil, apë i birë atë... Po që nëjnë të ashtë nëjnë bjerë të tapim, se ke para të ato vlerësuse që ka qenë atyre, vlerësuse dhe përmbytë, të ashtë një bjerë të apim, një që bajte përse, një bjerë të apim, gjithim dhe pangre, papim. Sa janë? Sa, 31? 31. E, 31. Tanim, ju aty të kë puna, do më thonë këni dhe gosa, do më thonë dijeni keqë kur do blonin shumë e fjallë të pisa? Jo. Jeni mësuar. Sepse gocat janë njësoj si ne. Po, janë pak komplekse. Ne si grup do më thonë quna dhe gocët që jemi më shumë si vlejzër. Dhe motra. Jo, po më thonë jemi gjithë vlejzër, se dhe gocët, jo se janë quna, po jemi gjithë si shok do më thonë. Ske në ndëkshu që... Nuk po themi që gocët janë si quna, thjesht jemi si familje. Edhe për të shajtmet, nuk është se që të shajmë qëllimisht, po kur e do të ashtë i teksi që ka me shajtmet. Kur e do puna. Se së mundi thotë për shumë, Berti i kur e debil ose ignorant. I pa edukat. I kur e i pa shkolluar, i pa ullë, i pa fejnë. Po, dhe më thënë, keni kështu në i rast, në i episod shumë fani që ju ka ndodhë gjatë gjirimeve, gjatë dublimeve që e kujtoni gjithmonë, dhe më thënë, që është shumë interesant për të të sërëtë. Kështu janë të gjitha serit, zakonisht. Gjitha serit që ne bëjmë në të njëjtën mënyrë dhe gjitha janë interesante, janë
edhe të bukura për ne. Mm-hmm. Atë punë që bëjmë, bëjmë shumë qef. Po do një episod shumë wow, do më thënë që mund ishe interesant për të treguar, s'ka mani me të. Kush ka qenë njone, po është pak e shpipme me rekordi Guinness, si Merë Berti, mm-hmm. që shkon mm-hmm. sa më shumë, do më thënë, bo atë tumen gigant, mm-hmm. Berti. Ajo ka qenë e lezeqme, ka pas dhe shumë tjere, ka pas dhe jo e para fare që ikën Berti në Rozalat, në Lozerat. Po. Që ka fillu gjas me Steni. Steni është një Berti, do më thënë. Mm-hmm. E kap kë me kshu, domethënë e kap kë me cigare e shashtim, shkolë cigare elektrike dhe thotë do urme duhet ikim brez lato, urme se s'rrihet më këtu se po ta merr çuni rrugë të keqe e kshu. Ndërkohë sa ikin në fshatin Lazarat, që është Lazarati i mbrapsht jashtme. Mhm. Gjë e parë që bëu Berti, blej një ferm dhe kultivon hashash. Po e kam parë episodin. Ai ka qenë domethënë. Ai ka qenë lezet. Ky nis biznes. Tani ju së fundi keni hapur edhe një lokal, që vlen për tu përmendur, domethënë kjo është gjë shumë e mirë që keni një biznes plus sipas juesën, domethënë di që transmetoni episodet e reja të serialit ekskluzivisht për klientët tuaj. Po, po. Është në çdo javë, domethënë premtë shtunë diel, ne kemi nga dy seri premier që s'kan dalë, domethënë janë aq të reja sa as vetë si kemi parë. Edhe ky ka parë se ka qenë më shpesh aty, po. Unë s'fare kam parë. Thjesht dubloni. Po, dy seri të reja çdo javë, stand up comedy pse nga Albi, nga unë, nga Olta që bëhu urmen, Albani, kush është tjetër, Casey, Nikua, jo, Nikua s'është se datë, Nikua është grafist, s'kishtë s'ka lidit e kërë. Tani, mendimin regjiz do në shfaqet në led të së bashku me audio, një video karaoke e këngës virale që ju keni bërë hit nga seriali. Përshëndesim gjithë shqiptarët e Maqedonisë dhe të Zimbabwes. Të kërkoj e nuk të gjej, falim dhe shumë, në zdo vënd ku këm bashkel. O, më që bollë, ti askun nuk je. O, pipira ti, o, qun, ku është ti? Mas të e vazhdo dhe i pjesë tjetër, mëse po ajo është të pisa refrenit, se vetëm kaj që ka qenë kësë Siria. E vazhdo kjo, mëse është... Po ju keni këngën tuaj, tashmë të personalizuar që është bërë virale në TikTok dhe njerëzit nuk thonë më asë Berti Sani, asë Rej, po Hopa Qemale. Hopa Qemale. Vetëm që nuk është Hopa, është Hopa Qemale. Hopa Qemale. Po kur është bo eksporti ke audio, e kam fut pak më shumë kompresim se që duhet, e kam bëdhe i qik stretch është e se zdipje dhe gjohet i qik keq. Tani, pyte ti të radhës shumë interesante është për Berti në Sani, pi uj apo vetëm bira? Berti? Dhe më thonë Rej. Ta shi edhe uj edhe bira. Aha, të dyja, të dyja realisht. Okej. Okay. Uj zakonisht pihet në 4-5 mjesit që zjohesh dhe ke nevojë për ujë se është dehidratu stomaku. Tani ne këtu në Xpuls kemi një pyetësor, pyetësori seksit është standard për të gjithë, pra pyetja është e njëjta për çdo të ftuar, si nga ato të rrjeteve sociale, si politikan, këngëtar, e të tjerë të tjerë. Kështu që jemi le të nisim një herë me pyetësorin e seksit për dy super çunat talente që jemi sonte në Xpuls. Pyetja është e njëjtë për të dy, e fillon ti e pason tjetri. Atëherë, ju bëni seks, o? Unë e kom në këtë muaj, e kom lënë, se më qenë që nga që kena hap lokalin dhe punë shumë. Unë e vazhdoj. E vazhdoj, oke. Tani, quna, seks për para ushqimit, apo për ushqim për para seksit? Ushqim për para seksit. Unë buk hirë në ditë hajkë, shu që isoj. Oke. Seks esëll, apo seks me substanca? Esëll. Jo, me substanca jo, bëna i birë duhet. Shton kohë zjatin. Bira. Zona juaj më eksituese e trupit për ty, domethënë. Ajo është. Ajo që s'po e them. Sjetla. Mezi brimve. Për ty rej. Të shi, ke trupi ima, po ke trupi partnerës, përse të përgjime? Po të trupi partnerës, të trupi jo personal. Të joti. Ku e kësë të ashtë shumë? Tu të vetullam, ka thënë mua, unë bi vetullam. Unë kam pas dikur, kam pas jenë pianist, të më thënë, të janë gishta kirurgu, që të gishtët janë më shumë. Në qënë pianistët, që do të operacionit të rrjela. Okej. Femra për jo, e bukur dhe butëllashe, apo e zgjuar dhe e shumtuar? E bukur dhe e zgjuar. Po s'ka, do të thonë, jo, është real, po... Ka. Është i barë, që përdi, jo, jo, nuk është për afat gjatë. Jo, jo, nuk është nuk është si opcion në skalet. Jo, jo, për afat gjatë, do më thonë, zdo t'jeta që butëllashe, po t'jetë në i këshu për 3 orë takim, marot pun dhe hikën, ashtu s'ka një tjetë këshu, drume pre, s'ka problem. Okej.
Për çmimin e naftës apo jo, është pyetje tjetër kjo? Është po. Dali më pra të lutem. Shkoj mishi, shkoj pak mishin. Fiesh këndçuna, me sa të kafshuar e mbaroni? Unë me një. Me një, me tekt kafshim. Po ti? Unë nuk hajë melsinë. Kështu, gjona, fruta dhe mesë, ka shumë melsinë. Po të farë hamore? Në vetëm i përdor, po këshu me Në mesë nuk, nuk e hajsh, ja, ja, ja. Nuk e tip që kafshon e apo mund të kish një ëmbëlsirë dhe çka. Okej, jemi shumë të kjarët. Lart apo poshtë? Poshtë. Poshtë e lartë. Lart. Lart e poshtë. Okej, më mirë ti prishin çuna apo ti prishni? Të dyja. Unë ke dyta është më mirë. Se ndihesh më krenar kur e prish, e ke parasysh se do. Su arritaj. Zakonisht se ku prishesh vetë parë, se prishesh për 2 minuta, se mos e për 1 minutë 34 sekonda. Ajo ngjersi kështu si e thënë, thënë, ama, mirë, legend. Që më mirë gjë. U shkrim fare çunat në studio, besoj publiku nga shtëpia. Tani, në ditën që po regjistrohet ky program, se ju e shihni normalisht në ditën që transmetohet, se nuk e di sa i bie data, sot pas disa orësh e din njerëzit që jemi regjistrim, nuk mund të gënjejmë. Vjen Maluma, ç'më ndoni për këtë ardhmë Malumës në Tiranë çuna? Unë personalisht domethënë, je emocionuar, besoj, ë? Ne na mbledh gjithë si shtëpi domethënë, gjyshi gjithë. Në bokë shu ka ik nona që mjes, aty ke gjëmli ku e kom lagjë, nuk? Ka ik ke tregu, ke modi, ke marketi aty që është. Ana këtu blek shu amita që rast në liker në gjonat, që ti kena atë vëtë. Për Malumën. Madje, ata e bën ashtë madhe, sa morë edhe unë të shpisë time, erdhë nga fjeri. Është njësë mami me babin nga fjeri, për të vajtë të shpi e këtyre, se kanë bërë aqë, e kanë bërë të këndshme. Unë kom dajen në Gjermani, do unisë të daja, po vetëm që kishte punën. Do vinë. Okej. Okay. Tani kemi edhe një pyetësor tjetër për ju se jemi që jemi ta bëjmë të mbushim emisionin me gjëra, do të thonë gjitha gjërat që sa ruan pothuajse, patjetër, po edhe do të qeshim pak, por unë kam në celular. Çuna, i mirë njëherë çorapeve kur i hiqni? Jo. Shumë të vëllë. Kombe. Se çorape më shumë kombe. Jo si më njëherë këmbë më plan. E kap kombe ka lokën e kishë. Është ai stili që i ngre këmbë para kokën. Po, ai që i fut kishë. E më qatu, më qatu, për zërbi. Më falj. E më prema të shi. Tani, nëse ju bje cigare në tokë, a e mirë një prap të pini? Unë nuk bje cigare. Okej. Po varet ku bje, se pora në i pelk me balqë, kështë një mërë. Pora këtu e zënë e mërë. I fus nafte. I fryje. Quna, a i fus e gishtat? Në hund? Në hund po. Në hund, sa të gusht të lepo. Në hund, biles ati ke zyra, ke studio, kemi një kosh që është posa qërish për satshme. Ti kapim në të një të një të një. Edhe lozim, ma një. Ama e bo satshme dhe mbarë shumë shënjese. Lek tu atë dhe e bo këshu pim. Kush e gju me largë, kush bo me trajektore. Unë fitoj zakonisht. Po. Do i shis një disko pësaj. Po. Të e në ty në, kujtime më shumë. Pytja e ishte a i fusë të gishat në hund pa dashën në publik, por ju thatë që po? E kapëm ne prapër. Publik edhe e kontrollojmë në erë vetën. Këve si që janë këto tipat që janë, e zem ti e në i autobuzës e, edhe ke makina njëtë në semafor, është njëni që është tek pull makinë, shofer dhe e fillo këshu e fut gishtin nga këtu e fut dhe e qëtë nga syni, kërën syni nga mrapa. Ose trurin. Po sa jesh vetë në makinë dhe se kuptoj që këne janë jatë 25 vetë a ke autobuzi tjetër, ke unatë që e shofin gjithë. E në momentin që i shkon pasaj me padash e stilë që, edhe hej si me stilë, sigur s'ka nëzë gjë, ndërko ka pasaj të qere kore. O është dhe këtu pasaj të se dilja mbrava. Aty ose ke mashtit, po. Poshtë ke kësë kodi. A suna, kur keni gënjërë bërë të fundit? Djenë është. Se sot nga që sa u të qungë erdo, tu s'kemi gënjërë akoma. S'kemi pas kom e gënjërë. Kam qef gënjështëve. A i paguni gjithmonë faturat në tavolina? Varet. Okej. Me njëri tjetër pa paguajmë sikim domethënë. Pa paguajmë sikim, po me njëri tjetër për shkakun sot e kam unë, nesër i ka ai, pastaj nesër i ka ai, ndajmë. E kuptoj. Vesi juaj që nuk e dim? Keni ndonjë vesë që nuk e dim apo vesë të çuditshëm? Unë jam shumë. Unë shoh, domethënë e mbyll derën 3 herë kur flet gjumë, ikë e shoh, shtrihen pastaj çon prap. Unë kam këtë harresën po atë. Del për shkakun qet telefonin nga xhepi, e qet Se që e hapira të kotë nga Chelsea, e fut pram Chelsea, e fut pram gjep. Sa e fut gjep, po përqaj në zora, se do bëshë. E qetë me parë orën, në djerë për zdyti për parë orën, se shef orën, e fut pram. Këshu gjona arres dhe po. Kurse vesi me i keq është pak dembelizmi dhe neglizhenca. E, kuptaj. Si i lesi gjona për nëmë në punë. Last minute, ashtu jam dhe unë, po përgjithsisht të rejë rezultojnë më të sukseshme.
Po, po, është që ka e lodhja mëse kur i lekë gjitha, se më shtilën, dhe mëse sot e në orën 8, sot kemi punë. Ndërko s'ke marru. Ndërsa, vesi më i keq është që nuk hap kur telefonin dhe nuk ledzoj kur mesajë. Nuk t'jen duke vdek njerëzit, unë janë këtu pa dhe mbyllë dhe... Ka të keqe gjithë. Më mirë që ka marrë me rinë për organizimin e misionit. Quna, për para se të kalojmë në reklama dhe për para se të falenderojmë shumë që ishit sonte në Expuls për të folur për jetën tuaj, për karrierën dhe për të bërë pak humor, në fund fare do na i bëni pak të rolet që bëni për shkak të Ailin dhe Berin Sanis, një rol shumë të një episod shumë të famshëm me njëri tjetrin aty. Direkt me shpirtin, çfarë do të bëgjë? Pa merak fare. Aha. E do taniti? Tani. A, u thashtu do shishim në kramat. Ok, i do me. E do që Berti. O e rikë. Jam e rikë. Amërë, se më do pasë ishë gjatë i Berti. Hëllo, që po bënë? Pa ti, sërë, të ke posë ke përshë për telefon dore? Po, po. Ti le gjenë prisje të shë a, që të ma vijë, e? Pa shërë pra i se ka mërë. Pa shërë, ti më të shë të vë. O e nëse, e, u ka i lo. Ta vë, ne. Steni, që ka bërë Steni në i gjurë? Po nga pa kam suar me të mbritën, unë erdha këtu të ty tani, e lasë shpijat. Një sekundë, Gajlo, nuk sa shudo se duhet shasha me patjetën, po nuk shajt do të se nuk smalion e nuk funksionon. Nuk funksionon për shajt. Nuk funksionon. Quna, jeni super të talentuar dhe unë ju vlerësoj shumë për... Në fakt, duhet jemi falenderuar asë realisht gjithve që na bënit qeshim, më ndarë për shtremi, hapim më cullarë dhe shojmë gjithë punën tuaj artistike që e del nga shpirti. Edhe ne ju që na shikoni gjithashtu. Falenderoj shumë. Se pa ju edhe ne s'do ishim këtu. Do në falenderoj vjetër? Unë falenderoj mamin dhe babin. I përshëndes më sakt. Ma, do t'a eqë mjekrën pa merak dhe flokët do t'i shkurtoj. Ba, unë nuk punoj kameraman. Dhe mami e ka ditur gjithmonë të vërtetën. Ej, Quna, shumë falenderoj që ishit sonte në Expuls. Juroj shumë suksese. Shumë falenderoj. Sa më shumë projekte afat gjata dhe sa më shumë kështu t'jeni gjithë jetën. Shumë falenderoj. Lafi jotë vesht për njësët. Okej, ne do të shkojmë në reklama, unë do ndryshoj pak fare lukun, se ashtu është një muhabet dhe rikthehemi në pjesën e dytë me një tjetër të ftuar. Miropafshim! Oj, gjithë mirë, shpirt!